Ditët e ftohtë ta erdhën, jemi në dimër. Vitaminat dhe mineralet që janë të domozdoshme për të mbrojtur nga sëmundjet. Vjeshta koha kur jemi më të dobët nga i sëmundjeve. Aftësia e trupit që të mbrohet nga viruset dhe bakteret bie. Pa marë parasysh që verës, kemi ngrën mjaft fruta dhe perime. Si rezultat, shfaqen e problemet të shpeshta, lodhje kronike, ftohje dhe sëmundje të tjera. Për këto probleme shkaktare janë materie të caktuara ushqyese. Për shkak të mungesës vetëm 5 nutrientëve bazë mund të shfaqen probleme të caktuara shëndetësore, nga ato të lehta deri tek përkeqësimi i sëmundjeve kronike. Por cilat janë vitaminat dhe mineralet që duhet të marrim më shumë në vjeshtë dhe në dimër? Vitamina C Mungesa e kësaj vitamine manifestohet në dobësim të përgjithshëm, lodhje, ftohje të shpeshta dhe gjakderdhje të shtuar të mishit të dhëmbëve. Problemi do ta zgjidhni duke konsumuar më shumë agrume, moll dhe speca. Vitamina D Simptomat e mungesës e kësaj vitamine janë shregullimi gjumit, mungesa e forcës gjatë ditës, shfaqe e shpesht e zmalti të dhëmve, si dhe djërësitja e madhe. Sugjerohet të merë suplemente. zinku. Prania e zinkut në trup është e domosdoshme për enzimat të përfshira në këmbimin e gazrave si dhe për formimin e hemoglobinës. Nëse keni munges të kësaj substance, konsultohuni me mjekun se cilat suplemente janë alternativa më e mirë, por i një të durushëm duhet ko për të kompesuar mungesën e kësaj substance në trup. Bakri. Bakri është i nevojshëm për funksionin e duhur të gjendrës tiroide. Norma ditore është 3 mg. Ushqimet do t'ju ndihmojnë të kompensoni deficitin dhe ato janë kikirik, qiqra, hikoror, borziloku dhe hudhra, lider për sa i përket për mbajtjes së bakrit. Hekuri mungesa e hekurit manifestohet me shfaqje në anemis, simptomat e të cilës janë lëkura e zbet, rënja e flokëve, thonjtë e brisht, buzët praktikisht pa ngjyrë dhe lodhja ekstreme gjatë ditës. Është e rëndësishme të dini se vetëm mjeku duhet të zgjidh se cilat preparate hekuri mund të merrni. Përveç suplementeve do të ndihmoj edhe nëse pini lëngë shege, hani mish viçi dhe mëlçi.